Para pak ditësh, një aksident tragjik ndodhi në aksin rrugor Belsh-Kutov në fshatin e Marinës. Orgito Musaj ishte duke u dhëtuar me motor bashkë me shokun e tij 15 vjeçar, kur të dy u përplasën nga automjeti që ju vinte përballë dhe Orgito humbi jetën. Babai të ndjerit i është drejtuar Joqë Elbenja pasi ka një kërkesë për qytetarët. Ai ka treguar se ditën e aksidentit në vendin e ngjarjes është marrë gabimisht telefoni 15 vjeçarit. Ai lutet që kushdo që e ka gjetur t'ia kthejnë mbrapsht, pasi në telefon kanë kujtime të bukura me 15 vjeçarin. Babai i djalit ofron edhe shpërblim për ata që i gjejnë telefonin. Përshëndetje, doja të ndaja diçka me ju. Jam babai Orgito Musajit, 15 vjeçarit që u aksidentua me motor dhe si pasoj humbi jetën para 10 ditësh në Belgj, më datë 20 qershor 2022. Në vendin e ngjarjes është marrë gabimisht telefoni djalit tim. Ju lutem, kushdo që e ka gjetur të ma kthejnë mbrapsht se kam shumë kujtime të bukura me Orgiton, kundrejt çdo shpërblimi. Shprehet babai Orgitos për Joqë Elbenja.